Rektori Albanian University ishte mikpritësja e tryezës së konferencës së rektorëve të institucioneve të arsimit lart jo publik, në të cilën u drejtuan disa çështje që meritojnë vëmendje sa i takon raportit midis arsimit lart publik dhe jo publik në vendin tonë, më konkretisht referuar tarifave të diferencuara të akreditimit të përcaktuara me vendimin numër 562 të Këshillit të Ministrave. Në çelët e këtij takimi, rektori Albanian University, profesori doktore Vera Ustreni, zgjodhi të nënvizonte rëndësinë e të qenurit bashkë në evidentimin e problematikave dhe mbarvajtjeve që i vinë në ndihmë, jo vetëm arsimit të lartë jo publik, por gjithë sistemit arsimor në vend. Shumë bukur që të takohemi, shumë bukur që të shikohemi, ne të gjithë kemi pak a shumë të njëjtat problematika, por edhe mbarvajtje, sepse nuk flasim gjithmonë vetëm për problematikat. Siç e shikoni, ka një agjendë e cila për 2-3 pika nga cilat ne kemi pak akute, dhe të shikojmë se çfarë mund të bëjmë të gjithë së bashku, duke i transmetuar këto lloj problematikash, të cilat nuk i shërbejnë sistemit privat, të arsimit lart privat, to i shërbejnë sistemit të arsimit të lart në Shqipëri. Pra, është shumë e rëndësishme që ne të jemi bashk dhe të rikujtojmë këdo që është partner në punë me ne, që institucionet e arsimit lart privat nuk janë ndryshe nga ato publik, përsa i përket shërbimit që ofrojnë. Në lidhje me VKM-n që thellon mos barazinë në politika detyruese sa i takon tarifës së akreditimit, profesor doktor Tonin Gjuraj, zëvendës rektori i Universitetit Evropian të Tiranës, dha disa propozime. Çfarë propozojon? Ose kjo VKM të zhvëhet, sepse nuk mundet që programet të akreditojnë të grupuara, se është absurde, ose bëjnë një ligjë për private. Në qenë se ne kemi dhënë provën, nga dytënimi i ligjit që jemi akredituar dhe riakredituar sistematikisht me programe gjithë sektorit privat që jemi këtu, atëherë me qenë se jemi i fazë tjetër, jemi verifikuar për besueshmërinë, për seriozitetin e shumë rrallë, atëherë moshta ka ardhur koha sepse laparaskalin është mirë, se kanë ngarkesmane, nuk e përballojnë dot. Akreditimin e mira programeve, atëherë le ta përfshijnë edhe ne si sektor privat në, do të thonë të akreditojnë prave ne brenda departamenteve, brenda programe pra të grupuara, programet e përafërta. O të nxojnë VKM-n ose të ruajnë VKM-n, po të përfshijnë sektorin privat, kaq që thjesht. Një tjetër çështje e diskutuar në këtë tryezë kishte të bënte me numrin e studentëve që një profesor dhe një profesor i asociuar mund të udhëheqë, që sipas ligjit vlerësohen në mënyrë të barabartë. Një aspekt ky që për pjesëmarrësit në këtë takim vlen për të rishikuar. Po ashtu në këtë tryezë u diskutuan edhe mbi përcaktimin e mesatares hyrëse në universitet, e cila duhet, sikurse u nënvizua, që t'i bëhet me dije studentëve që në vitin e parë të shkollës së mesme, me qëllim për të evidentuar urat e bashkëpunimit eventual, të cilat mund të ngrihen midis ALO-ve jo publike dhe Akademisë së Shkencave. Në këtë konferencë ishte i pranishëm edhe kryetari i Akademisë së Shkencave Skënder Gjinushi.